Në Beograd unë bajtë sërjisht protest, por këtë herë në përkrajje të Ukrajinës. Mes protestuazve pati edhe Ukrajinës që janë strehuar të këta aformit e tyre në Serbi. Ukraina! Ukraina! Mesajën bështetjeje për Ukrajinën kundër luftës dhe prezidentit Rus Putin janë dëgjuar në protestën në qendrët Beogradit. Në mesin e protestuesve kishte edhe refugjatën nga Ukrajinëa që erdhe në Serbi ditë më parë dhe gjetën strehim të këta aformit e tyre. Rusia po sulmon një vend mik, ne nuk jemi nacionalist. Ne punuam për zhvillimin e vendit ton, respektuam standardet evropiane dhe më pas Putin i vendosi të na pengoj të jemi të lirë dhe në rrugën drejt bëjes. Dua të kthehem në shtëpi në një Ukrainë të lirë pa luftë. Unë e dua vendin tim dhe jam krenare për të. Qytetarët e Beogradit shpjegojnë pse dolën në protest në mbështetje të Ukrainës. Zato shtomë me sremota. Më vjen turp se pari por edhe i kemi mbijetuar luftrat në rajonin ton. Nuk sho asë justifikim për luftën në përgjisi dhe nuk mund të gjej asë justifikim për këta agresion. Dolla në protestë pëse duhet ndaluar këta agresion, ne imbijetuam luftrave të viteve të nëndjeta dhe tani duhet të themi jo luftës që po Evropën, shtëpin ton. Kun njerëzit vdesin kur foshnjat ikin, nuk është një situat për balancim. Ka momente që nuk janë vetën politike, por njerëzore dhe për këtë, Unë do doja që Serbia të mbështet popullin e Ukrajinës. Protesta përfundoj me marshin në rrugët kryesore. Një protest në mbështetje të Ukrajinës unë bajt edhe në Novi Sad. Në të dyja tubimet u thase, solidaritetin da i qytetarve të Ukrajinës nuk është vetëm qështje humane, por edhe një.